Kryetari i PD-s Shfëtim Idrizi Alat në qeverisje ka përkrau shoqatat e biznesit për mos miratimin e ligjit për dhomat e tregtisë, i cili parashikon antarësim të detyruar të biznesit në vend. Idrizi ka cilësuar qëndrimin e qeverisë etatistë dhe të gabuar duke kërkuar të rregullohet më një herë. Padyshim që në vokacionin e partisan është fokusi tek dëgjimit dhe përkrahja e biznesit në Shqipëri si vetëm promotor zhvillues. Qeveria shqiptare dhe shteti shqiptar duhet t'iki në pozicion etatist, por në radhë parë duhet t'jetë në konsult vazhdueshëm me biznesin shqiptar. Shoqata e bankave argumenton se ligji mbi dhomat e tregtisë është i papranueshëm pasi shkel të drejtat e biznesit. Rezulton antikushtetues, pra ai shkel një të drejtë themelore, të drejtën e çdo biznesi për të organizuar në mënyrë vullnetare. Nga pikpamja praktike është jo i domosdoshëm dhe jo eficient. Ne kemi në këto 25 vite kemi provuar eksperienca nga më të ndryshmet. Ligji i dhomave të tregtisë që kundërshtohet nga 18 shoqata biznesi është kthyer nga presidenti Nishani për ridiskutim, ndërsa pritet të kalojë shumë shpejt në kuvent.